Unë, për publikun që nuk e dini, kam mbi 20 role në teatr. E kjo është shfaqja me diplomës. Edhe mbas krejt 10 vite që jam në teatr, prap jam më shumë të krenore për qëtë shfaqja. Qëfar e bën kaq të veçantë? Ka shumë veçanti, fillimisht se kemi qenë 3 studenta, edhe regjisori ka qenë student, shfaqja është punu për 4 muaj edhe diqysh e kemi milion shpirti që aty, ka pas shumë dashni, s'ka pas garë, po veç mund për me e bo shfaqen, mandej shfaqja ka udhëtue edhe jashtë Kosovës, kom fitu qmimin aktorja ma e mirë në Ethno Fest, që unë në deti diqka edhe po më thirë, Kaltrimi, Kaltrim Balaj, regjisori shfaqja sa, Donik, a më në shme arë, tha, në kuka e se e ke fitu që mi në aktore, a më mirë, thash, ju, po më vje kesh, thash, unë jam e përshime, a se këmë pas i den. Edhe, ky dialoshi bukuroshi aty që është në fatë me mu, tash është bashkëshorti. E kemi pas një puthje skenike, edhe unë gjithë pojha e gari, a kena njësra të dhe cira nalë mua. Të me thënë ato puthje që janë skenë nuk janë bashkë falso, a? A këtërën kishe falso? Jo, do më zëshmërisht... Tre këto fillojnë dyshimet. Jo, do më zëshmërisht, për gjitha ta që nuk e din, na bojna prova, edhe gjatë procesit provave me rënvesh njerëzit se që ka me bo, nuk është që ndodhë na i sen kështu në nëndzëtësi e sipër, jenë caktu me kështu që ndjenja, të kjo këtu, zdi që atë thamë, të kjo këtu ka arë që ashtu. Po për herave tjera, jenë të caktu me, po kuptanë, sigur, dy hapa që kënej kime shku, dy hapa që anej. Ti do me thonë ke bo prova edhe që shme u putë. A të rezultashti, une, këto i këm pas 22 vjetë, prova që shme u putë. Pre fillimit. Prova që shme u putë, këm bo me pasë. Këthe edhe njëherë, këthe edhe njëherë, dere sa herë e bëshet. S'kira pas të boj me këthi se kur janë nësë shrim, a i regjizorë veç me atë këtë qyrë, apo nalë një. Donik, si aktore, ke pas rast ndonjë herë që ta refuzosh ndonjë rol që nuk është për shtatë? Po. Ndonjë rol që nuk e ndi vetja, ke mendu se nuk të shkonë? Jo, vetëm për arsye, vetëm për qështje kohë kam refuzu role, kur kam qenë e... Qështje kohë? Tërë nga rkume, dhe më thonë që se kom pas më rast një orë gjatë ditës, lirë, më ka dash me refuzu, për ndryshe, unë nuk mendoj që ka role që nuk për shtatën, nuk besoj në atë gjo. Natyrisht që unë kam e bo rolin qysh unë muaj, edhe sigurisht që tjetëri e kam e bo njërën e vetë, po nuk është diçka që o, ti nuk unë është me bo këtë rral, ti nuk ty të përshtatën që si roli, ty të përshtatën. Këto klasifikime mdokën pak... Se ti mdokën pak... Mdokën pak të kohës të mëqme, të kohës kur... Nashta prej komunizmit, nuk jam e sigur se nuk jam edhe joshë me informume, po si me thanë, kur shteti ka tregu se kush është i mirë edhe i ka marë, i ka mbështet, e tash është demokraci, që shkrejt njerëzit kanë drejt me bo që ka dojnë edhe duhet mi ofru mund si jam e bo.